për brenda është që fakti që në punë duhet të dalësh pak na si më thonë zanavetja. Po normal besoj duhet dalësh. Po ty Andre. Po e provova. Ti del në TikTok edhe bën komente se ti përgjigjesh për TikTokin tënd, për për Instagramin tënd, TikTokin e hamamin e leshin e ku e di unë. Ti s'ke kërkujt ti përgjigjesh, s'ke kërkujt ti asi, edhe ç'a bësh për veten tënde. Apo? E shpreh mendimin, të dha pa repliku dikush. Këtu? Për momentin, ti e shpreh mendimin, nga fillimi. Nga fillimi deri në fund ti e ke shpreh mendimin tënd. Është ndryshe. Do gjëra shifen, hahen, analizohen, bëhen, kthehen. Nuk mundesh ti hajt babas, unë e kom mendimin tem. Pse, edhe mu m'ka penalizu kjo. Edhe mu m'ka penalizu, se unë jam kjo, bab, ja fus si të m'vjen. A është sa ere më... Pa edhe unë do ta kem kujdesin. Nuk e di fatë se jam pak kokë forte kjo pjesë, vetë jalla. Fokuso. Unë i kam bërë komente të kam bërë në bazë të lojës, jo në kasim. Po në bazë të bazë ti s'ke kur t'japish gjevap. Kur do jesh ti të tregoj unë aty. S'po ta jap këshill se ti je më rritës, unë pres këshilla nga ti. Vetvetja je edhe 2 ditë këtu, se nuk e di se çat pret jashta. Bravo, bravo, një llaf e ke thonë sa 1.000 lira, edhe mora vesh. Në rast se kështu do flasim ndryshe. Bravo, për shkët llaf halal të koft. Unë kam forë shumë llafet bukur, për s'keni lanë. E dini një problem, një diçka po ja u them që o kam thënë, po s'po e mbani mend. Këtë që po thot kjo këtë kështu ja. Hajde. Kur nuk më konvenon mu, nuk e nënshkruaj. Kur më shbër ftesa, vetëm kaq kam thënë. Më keni ndjekur, e dini se si jam? Po, në rregull. Kaq. Kaq kam thënë, edhe unë i përmbahem asaj timës. E pse, kur është kundërtem? Okej, në rregull. Unë jam drejtori i televizionit. Unë ty do të punsoj, edhe të qap kontratën. Jam drejtori i televizionit, që e drejtoj unë atë televizion. Dhe të më qohësh ti mu, ose je ti drejtori i televizionit, dhe po ktheu ndryshe. Ti je drejtori i televizionit, dhe unë vi firmosi për me kenë pjesë, kam një emision për me drejtu e tjetër. Dhe unë do bëj qa du të emision, do them qa du? Jo, një sekundë. Jo, prit, po prit pa të mbaroj pak, prit. E di që të thush? Prit. E lexon ti atë kontratë? Po. E pranon? Ato po them pra, e pranove, ne e bom një qenë që e pranon. Prit, e pranon? Po. Zbatoje. Nuk e pranon, mos i hyra se rrugë. Ato po, që të thash pranon? Po jo pa, se jo, s'ma the këshu. O vla, unë ta muat një qenë. Jo, ta muat një qenë. Që e pranove. Ta thani ti, po e zbaton, e ke nënshkrujt atë kontratën. E kam nënshkrujt, por të kontrata nuk ka cilën, nuk ka, të kontrata, mama, nuk ka të shkruaj se si do sillem unë. Po ç'a thumë Andre? Ore ofendimet patjetër që po, është normale se nuk ke idiot. Ofendimet, mendimet duhet të jenë të mirë menduara, mirë. O te le, kur dalim dhe ulemi edhe dhe flasim. Ore, ku e ke ti të shkojt mendimet të mirë menduara mirë, më vlla, se po më hapi tani. Ku e pas keni dorë unë lexova në dy. O Andrea. Kompetenta atë. Ku më vlla? Mendimin tim do ta japun si unë. Kujdes mikrofonin edhe më qepe. Jo më se qepi hiç, qa po flasë, O gjigant, se si e këtu më burë, unë të fort tjetër gjë. Shumë i rënd. Mbaroj ferma. Edhe një herë anduel, mos më dil. Ta mbaroj më burë, mbaroj ferma, mbaroj komplet. Iku, mbyll. Ty të ofrohet. Një punë. Në televizion. Unë jam drejtori televizion. Po, shumë bukur. Okej? Dhe të them, kjo është kontrata i dashur. Po, unë e pranoj, e firmos. E firmose? Do bëj si thot kontrata. Faleminderit. Faleminderit. Kaç më flasim? Shumë bukur. Por kontrata mund të thoje me mendimin. Po, mund të thoj, dakor, por në momentin që e firmos e pranoj. Aty keni skalet. Në momentin që unë nuk gjej veten tek ajo kontratë, nuk e firmos. Në momentin që unë gjej veten tek ajo kontratë, e firmos vlla. Kaq që është më shpirt. Pastaj, se po e bëni kontratat në televizion sikur janë diktatoriale. Nuk jam ditë famor. Po kush do të thonë bedi? Jo, një sekond, Anduel, një sekond. Okej, Andrea, ka muzikën. Jo vetëm televizion, në çdo lloj vendi punë. Në çdo lloj që më paraqit. Okej, më pëlqen e firmos. Nëse e gjej veten. Ama nëse nuk e gjej veten, nuk e firmos vlla. Po, okej. Në momentin që unë pranova aty tu e gjeta veten në bazë të atyre që ishin shkruar. Kaq. Po flas për këtë. Nuk kërkush nuk thot. Po jam të thonë, imi të thonë. Kjo është eksperiencë, përsa kjo që po them unë, kjo që po not tani tash ofru eksperiencë që ti e kish përdorur. Këtë ke po, për veten tënde, për për zonat tua e tjetër. Por po them dolem jashtë. U dha mundësia, u thash tjetër gjë.
Po, Dhe ti po, mu përgjigje për tjetër gjë. Po të them. Që çfarë mendimi e tjetër. Po, do të filmosh, po, do Ti flasë. je moderator shumë i suksesshëm, absolutisht që do kesh. Po ke dikë që tu theq? Vetja jote, por tani korniz. Patjetër. Është si puna e Truhet, etika, emisionit Agajt. interesi i përbashkët, interesi i publikut, interesi i mesazheve, interesi... Është logjike, pra, se po ti je i drejtor, dhe të ke... Jam jashtëzakonisht i qartë. Për shembull, po ti je drejtor. Unë, nëse më pëlqejnë kushtet e punës, në atë punë, patjetër që do pranoj, do zbatoj kushtet e punës dhe kontratët. Dhe në momenti, jo mos e bësh, në momenti kur mua kushtet. Po ja ku je dru edhe je, kur thon unë nuk duhet diskutohet kjo gjë e nuk do diskutohet. Një punë që më ofruan në Itali, jo më jo se unë e kuptoj. Një punë që më ofruan mua në Itali, nuk po e them se çfarë punë ishte, pash aty i pari kusht që ishte 12 orë dhe gjysmë ore pauzë. E pranon me rrogë të mirë. E kupton me rrogë të mirë. Thash 12 orë punë, gjysmë ore pauzë. Çfarë është kjo? Kjo është kontratë, më vjen keq. Faleminderit, mirë pafshi. Shumë e thjeshtë është. Jam dakord me atë që thua ti. Patjetër do i përmbash kornizës, por unë flas hapim para se të shkosh ti përmbash kornizës. Por shtoj diçka tjetër. E kuptova se ku po del. Nuk jam idiot, se e di ku po do me dal. E di shumë bukur. E di. E di, e di. Por unë po të flas për veten time. Normale ty të shqyrtohen, të jepet një ofertë, një diçka, sa e pranon, është punë për ty pastaj. Jo, deshe me shtru pak me zero pak më shumë. Dhe dalim te puna jote e përditshme. Që ke puna, nuk po them me Eugeni, po puna që investimi që ti ke bërë, vëlla. Te investimi. Pra në rast se ti del. Pra e them që ti do të kesh ti je drejtor televizioni, po ma televizion të vogël që ke. Ore punë, pse jo, hiqe. Shiko. Drejtor pune. Le të hava morë borë, po pse televizionit, pune? Një lloj është. Se do duket pak si kot pa lidhje. Nuk është realitet apo? Okej. Ti ke ngrit me mund dhe me djerës, me sakrificë. Po. Dhe me fytyrën tënde, me të vërtetën tënde, me ndërën që je, ti ke ngrit një X punë. Mos ta rëmi. Dhe në rast se te kjo puna që ke firmos e nuk e zbaton, dhe aty shkon në fut tjetër gjë. Bravo. Shumë se logjikshme. Atë po them. Po unë s'po ta kundërshtoj këtë. No. Kjo tjetra, sepse kam të drejtë të kap ty, të kap unë si drejtor, të kap ty. Kaq. Ke rënë dakord me kushtet e punës? Atëherë vazhdo si dua unë. Pra, duhem ashtu prapë edhe diçka tjetër, që në rast se ty të ofrohet një kontratë nga kushdo, pas eksperiencës që ti ke përjetuar, ti duhet të kopsisësh dhe ti ke plan. S'kam nevojë të thonë që ti. Po, duhet të po. Ti ke plan dhe i din shumë mirë. Jo, vazhdo, duhet ti kopsi. Po, duhet ti kopsisësh. Po, po, nëse më pëlqen ajo gjë. Absolutisht po. Mikro rregullohet se e këtë karën poshtë. Oho, pas në fort kot. Jo, mos e dëgjosh. Ha, se ba mirë. Pra, po del ku po them unë, gjërat janë të shtrohet një ofertë, nëse e pëlqen, e pranon me të gjitha kushtet e saj. Po, por ki kujdes. Unë ka zdi me thonë. Po çfarë morë të kem kujdes? Ki kujdes, daku se për mu, për shem, unë personalisht, si janë duel. Personalisht. Po më habisni shumë mirë. Unë personalisht si janë duel, po flas rreth. Nëse unë do isha në vendin tanë. Kam ngrit X punë. Qa do lloj gjoja që mund të më ofrohet? Do ta pranoj? Jo, asesi. Po çfarë? Nuk po them nuk duhet ta pranosh, po duhet të jetë mbi 10 fish më e mirë dhe më e sigurt se ajo që ke. Bravo. Përndryshe, pra vjen aty, po përsëri po del. Pra duhet më pëlqen mua. Oh, mama, shpjegoj. Jo, shpjegoj pak, ma shpjegoj ti çfarë tha. Unë e kuptoj që atë që të ofrohet duhet të jetë shumë herë më e vlefshme se ajo që të bën. Dhe i thash jam dakord. Pra, duhet ta pranoj nëse është 10 herë më e vlefshme. Apo jo? Po nëse nuk është çfarë bëhet? nëse nuk është vazhdo punën atë. Pra, jo vetëm pak, ku e din ti? Se si çdo gjë është hap, është hap. Çdo gjë është hap. Edhe mos kërkoni shumë vesh pak, se ty hap unë juve një nasihat si mama e vjetër. Si kom eksperiencë më shumë se ju në jetë.
Nuk o gjithë shka 10 herë ma e mirë. Po më jo, fol me atë, jo me mua, jo, fol me atë, jo me mua. Edhe kot ta bësh ma pasi, është Bravo, mirë. okej, shumë bukur. Kështu e madhije më. Kjo, këtu nisin gjërat, jo gjithçka ka çmim. Jo gjithçka ka çmim. Ua, më habite ta njerë. Tani thep që bravo ndër, ke drejt që po dhe fish. Tani kjo jo, thot, bravo të thash, ke të drejtë që nëse mua më pëlqen, do ta pranoj. Nëse nuk më pëlqen, nuk e pranoj vëlla. Jo, po gjithkush. Asnjëherë nuk e dish se ku e ke rrezikun. Më fal, do të vi ty aty një mendoj kështu, se sa kur quhen nuk ka sukses del sukses. Këng, menaxher më bun. do të vi një menaxher, Po. se kemi bërë një muhabet bashkë. Do të vi një menaxher. Po. He do të thua dua X lek muj. Ku gjë thoj? Këto janë kushtet e kontratës? Jo. Ë? Unë do them çam ofron. Po pra, këto janë ofertat dhe Unë kushtet. shkoj konsultoj me Ja avokat. punë një ofertë. Unë shkoj konsultoj me avokat, se ne ka herë jena ignorantë dhe gabojmë. Pikërisht. E marr kontratën dhe i them, "Ok, do më japësh kohë, kaç?" Por Do të konsultoj me avokat dhe do të thej përgjigje. Avokati mu më nxjerr pikat. Se e kam bërë, pra ne po them. edhe këto merret të mirë qenë, merret të mirë qenë, se di ma ke shpjeguar. Po. Të thotë avokati po, kushtet janë shumë dakord. Po, Çmimi sa favorite. është? Favorite. Çmimi sa është? Jo. Ne bëjmë për llogaritje, bro. Po. Nëse ti mund të marr Po nëse menaxhim, nuk të del për llogaritja në jo, letër. unë do ta shush në letër. E ka të shkruar. E ka nëse po, nëse E ka ka të të shkruar dhe shkruar. unë jam i kënaqur me aq po. Atëherë, prit, Po. mos del në përfundim. E ka të shkruar të gjithë të deklaruar se çdo gjë është e deklaruar. Po, Nëse nuk të pëlqen çfarë bën? po nuk e bëj. Unë çfarë thash? Nuk e bën. Atëherë? Ta mbyllim bisedën. Jo, atëherë, a jemi në të njëjtën përgjigje bashkë? Në të njëjtën përgjigje jemi, por unë të thash, unë dhe ti nuk jemi në të njëjtin rast. Nuk jemi në të njëjtin, nuk mundesh, ta thash edhe herë. Ti e ke ngrit. Nuk jemi të njëjtin rast, po O vlla, ti e ke ngrit televizion, ti e ke ngrit një portal, o vlla. Ku diun çat Kanal. Ti e ke ngrit një kanal, o vlla. E ke fort shikueshmërie, i ke disa njerëz që të ndjekin, që të mbështesin e tjerë. I ke këta. Po them, në rast se ty të ofrohet diçka 10 fish më e madhe, atëherë po, duke marrë parasysh dhe eksperiencën, them po. Por duke marrë parasysh prap, një sekond, duke marrë parasysh prap dhe eksperiencën që ka ndodhur, ti mund të kesh super më shumë ndoshta benefit që ta vazhdosh atë që ke. Po jo Anduel, sepse dëgjoj, vlerat nuk rritin sepse ti merr eksperiencë këtu. Jo, po. Që do vazhdosh në vazhdimsi, do hash një herë në vit sa ariu apo ditë për ditë sa miu. Nuk rritet vlerat që kena këtu. Jo, atëherë, gjitha vlera, kjo ti do të mbaj për 1, 2, 3 punë. E gjithë kjo eksperiencë. No. Po mas një viti 2, No. 3. Jo. Basta asaj që ti bën. Jo. Po përshtatesh kjo një shkallë. Ne kena ardhur. Ti do të mbaje një vjet, mas një vjetit të gjesh një punë, një gjë të ndryshe. Ne kena ardhur këtu, ne kena ardhur në këtë pikë. Për çfarë boni për herë ta një maksimum i dashur me shkon maksimum. Na vazhdon kjo mundësi. Edhe unë do të tash bëhem. Na vazhdon kjo mundësi. Zot na rupi mendje masis. Çka ty thon? Po atë jam duke thënë. Na vazhdon një mundësi. Ja, të marr sepse je në eksperiencë të marrësh mi mua. Pse? Edhe jo, unë jam kështu, po kështu do si pranë, jo, po. Andrea, na vazhdon. Do të mësosh do rregulla, do gjëna ata sa punës. Për koktimin e di, se kam idenë si funksionon, moj. Se ata që dalin në një format, në një reality show, në një eksperiencë të tillë televizive, dalin jashtë, thua ti se për ata po gjunjëzohet bota edhe do marrë ai për një punë 20.000. Dale vlla ku të shkon çun mushka ty. Prit më shpejt. Se ka një që është pa famë, është më i aftë se ty. Ose është pa eksperiencë televizive, është më i aftë se ty. E merr atë, ti pi gishtin. Çuçi. Kena hy këtu, Andrea, që njerëzit ne na shohin në shumë, pra që ne tregojmë veten valla. Okej? Tregojmë veten. Mos ta tregojmë veten vetëm në 5-6 minuta këngë që mund bëjmë, ose në një klip e tjetër, por të tregojmë veten se si jemi ne si njerëz në shumë dimensione të ndryshme. Dikush zgjedh mos me qenë njeri, mos me qenë vetvetja. Dikush zgjedh me qenë vetvetja valla. Kështu jam jashtë, kështu jam edhe këtu. Dhe ç'a ndodh? Absolutisht që ti ja ke rrit vlerën që nga hyrja këtu, mundësia që ta është dhënë, ja ke rrit vlerën vetës që me pas mundësi që ti tek qëllimi që gjithë secili për ne që ka vu vetës, të shkoj sa më lehtë. Okej, pra unë personalisht, unë këtë eksperiencë përveç se të marr nga ferma, të prish vërtet i kam ditë. Se s'po them, por unë e them publikisht dhe e din gjithë, unë këtu kam marrë që njerëzit ta dinë se kush është Andueli. Që populli ta shohë se kush është Andueli. Ç'a ban? Po, s'është ai vetëm bas ekranit, po. Ç'a mendon? Gjitha. Në shumë dimensione të ndryshme. Okej?
Dhe këtu pastaj fillon, mbas kësaj, absolutisht që kjo do të ushqy, ty do dalësh, qëllimi cili është, do vazhdo të punosh. 1, 2, 3, 4, 5,